Shkolla mesme e profesionale e Kol Margjini në Shkodër ka hapur dyert për nxënësit dhe shkollave nënvjeçare për të parë atë çfarë ofron kjo shkollë. Ditët e hapura është një aktivitet i përvitshëm. Drejtoria e shkollës spiore Julieta Fresku thotë se ajo shkollë ofron gjithçka për nxënësit. Nxënësit e klasave të 9-ta vinë në shkollën tonë për të parë se çfarë ofron. Nga ambientet, kushtet, laboratoret, çfarë module shkrym, çfarë praktika profesionale kemi. Është një shkollë që ka pothuajse të gjithë materialin brenda dhe çdo nxënës që vjen këtu ka mundësinë të trajnohet, të kualifikohet dhe ajo diplomë që merr t'i vlejë në tregun shqiptar dhe në tregun e huaj. Drejtoria e shkollës spiore thotë se ata maturantë që kryejnë arsimin para universitar aty janë më të aftë se maturantët që dalin nga shkollat e përgjithshme, ndërsa thekson se ka një mungesë bashkëpunimi në treg me kompanitë private. Një nxënës që del nga shkolla profesionale është i aftë në tregun e punës më shumë se një maturant që mbaron gjimnaz. Është i aftë teknikisht të ushtroj profesionin e vet. Qoftë në fushën e pyjeve si teknik dhe menaxher pyjesh ose florikulture dhe qoftë në fushën e mobilierisë si teknik menaxheri për punimit të drurit. Tregu ka nevojë, por tregu akoma nuk është fleksibël. Tregu nuk afrohet të shkollat, deri tash i ka funksionuar në bazë familjare, mendoj unë, por me ndryshime cilësore në ligjin për arsimin profesional, arsimin dhe formimin profesional, është e mundshme që të tregu të kërkojë nxënës nga shkolla jonë, të aftë teknikisht. Prindërit thotë drejtoria e shkollës spiore duhet të mendojnë mirë se në cilat shkolla i dërgojnë fëmijët e tyre. Prindërit duhet të jenë të kujdesshëm në përzgjedhjen e shkollës së fëmijëve. Shkollat profesionale afrojnë mundësi, afrojnë kualifikim, afrojnë qasje me tregun e punës, afrojnë mundësi që ti të hapësh nesër një biznes. Këtë duhet ta shoh prindi si një primare për jetën e fëmijëve, por edhe për vetë familjen. Qofse e shef kshu, atëherë shkollat funksionojnë ndryshe. Shkolla Kol Margjini ofron silvikultur, shfrytëzim pyjor, florikultur, mobileri, tapiceri dhe prodhime gjysmë të gatshme, dhe këto për të cilat tregu i sotëm ka nevojë për teknik dhe specialist.